9 e gjys, ika 10, su bë 4 4000 vet ika. U bë vari karsa. 10, hajt vari kari. Ose ma shqip tjetër Rasimin me ju qifsha motat juve dhe Rasimit. Ju qifsha rëp kush ata pa Rasimin. Pa mua të rëp shqim ju 1000 veta në pizza sa bojt atë pjedh rëpsh. Më vjen inati me ju qifsha motrat. Më vjen inati se këtu ka pjedh, bëhet fjalë për pjedh rëp shqima. Un moment, hajde çuna. Çuna, share, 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 5000 veta bëhet dënimi, shpejt çuna, share, share, ju rrit zoti familja, share, share. Hajde çuna dhe 700 veta, dhe 700 veta, shpejt sa është gati. Uno minuti, amore. Uno minuti. Hajde sa është super pjell. Uno minuti. Hajde çuna dhe 700 veta, dhe 700 veta, edhe edhe 600, edhe 600 veta, edhe 600 veta. Shpejt, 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 share, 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 share. Me i do bo share si varikar sa është, 2400 share. Shi sa pak keni bo. Bëni share se të hangër njerëz në restorant si ja u shiva motrët indian, nëse jam e thik me vete. Hajde çuna, like edhe share, like edhe share, gjithë bo, share, share, share. Edhe 500 vet, edhe 500 vet. Edhe 500 vet, edhe herë, 1 2 3, i vdek farafisi sa s'ka bo share. Unë e bona për vete. Unë e shpërndava. T'ja shem kozakut. Kozakarit. A jeni gati çuna? Çuna dhe 400 vet, dhe 400 vet. Shpejt se na iku, rëp, na iku të deshme na ik. Shpejt se është gati, është gati, është gati, është gati. Edhe 400 vet çuna, edhe 400 vet, shpejt, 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 shpejt. Shpejt mërë o, o varikarsa. Ja? Un sekondo, un sekondo more, un sekondo. Shpejt se na Es iku. okay. Se do ta nxjerrë për unë shumë dyja dhe s'kujtova ti se. Pa gjym gifte kot në dyja. Çuna shpejt, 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 shpejt edhe 400 vet, edhe 400 vet. Mos bona bip, bona bip deri në 10, i shiva motën, su bot 5000 vet ika, i shiva rëp. Hajde çuna gjithë bash, bëni më burr share tamam, mos bëni share si pjedh rrop shapër, mos e qeni njëri tjetrit katër burr. Qeni më njerëz se keni shuar, por se na rrojtet karin rëp. Shpejt më sa të prit goca huj se të na ikur, atë zhvish sa është super pjell. Shpejt o çuna sa është gati. A që kjo është foto, u sha pjedhi. Hajde çuna edhe 300 vetë, edhe 300 vetë. Hajde se ka njerëz në restorant, e rep qima. Se ka familjar gjona në restorant, pjedha motra, se jam të partit kot. Se bëni kot gjasma, shpërndajnë e pra tike, të marroj dënimin, tike goca ujë. Se s'do rrim gjithë ditën shto. Se na hyni dhaba, ja shifsha motrën pjell. Jemi çuna edhe 300 vetë, edhe 300 vetë, edhe 300, edhe 200 vetë, edhe 200, sa të bëhet 4900, shkoj 5000, edhe 200 vetë, edhe 200 vetë. Hajde uri zoti familje, ju kërkoj falje. rë. Ju kërkoj falje se thashë s'keni mu bë 5000 vetë, ju kërkoj falje. Si u shajta rë të motra. Ju kërkoj falje kur pashë Rasimi me 1000 veta në motor mërzita, thash me pasë 1000 veta i rëpshim live pizza boy. Unë ja shi motrën e Rasimit, ja vras fëmijët e vegjël. Ja shkërdhej rëp. Hajde çuna, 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 vetëm me share, vetëm me share, vetëm me share. Share çuna, share, share. U bon rëp të shtëpisë. U bon, është sa i kërkova falje, u bon rëp të motrat. E dinë ato që më bëjnë gabime dhe e pranoj gabimin. A jeni gati çuna? A jeni gati? 5000, a u bë? A u bë 5000? Futi edhe i share. Futi më se në hangët karin. Po futi më edhe i share, që në vale për 100 vetë. Legena. A jeni gati, u bon, hala. Vamos, amore, vamos. Shif një çuna se u zhvesh. Vamos, amore. Si, e lash aty shkret. Si, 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 vamos, vamos. Grazie, mucho grazie, vamos. ¿Puedo bailar la misma esa? Po, ka. ¿Está bien? Si, si, si. Zire pjellin. Ju kërkova falje, pra sa thashë se s'keni mu bë 5000 vet, ku pash Rasim rëpshimi mi 1000 vet, am laj thashë mos me i pas 5000 vet ja shivar. Ju bona dalje gjithë. Nxirre pjellin. Tutto, tutto amore, tutto, sì, questa, questa. Questa amore. Opa, u tërbu, rëp, u tërbu. Questa, questa amore, amore, questa më qifsha rëp. Questa, u. Hape pjellin. Pjellin, pjellin, regard bueno, regard bueno amore. Hape më i pjellin se s'duket rëpqime. Bravo amore. Bravo amore. Ma e mirë e rëpqime. Qifsha rëp. O ja ka shi modën në karë, u presh. O që atë zeti na hyni e si fsha motra. Po jo, ore, që a bëni në orën 10 njerëzit zë vjes zëre. Keni lënë punë pa vëmër legena. Qa vari kore. Kam thonë në shqiptari, ma po të dek nana që aty, më kanë puna për pjedhë, le nanën të dek. E shko mos pjedhit, si e hakari për nanën. Shqiptari është i marun për pjedhë rrëpë të motrat. Dash shqiptari ma po për veten, dash m'ja gjeti ilaçi shqiptari jepi pjellin, pjellë e pjellin, ja ke dhënë këtë të mira. Dhe pa buk pa ujë që ti. Sa legena jeni më po. E sa keni ditë se me pa ditë më orar, ishit mbledh ma shumë. Me pa ditë se është gjithë orar. Sa do më shajnë privat, tani do më thëmë se s'na ki tregu.